Pak diferencë të pikëve ka në fazën e intervistës. Më shumë dalojnë në atë testit më shkrim. Megjithatë, pikët finale prej 91.2 nga 100 sa ishte maksimumi, fituese nxorën Valbon Krasniqin për pozitën drejtori përgjithshëm i Shërbimit Spitalor Klinike Universitare të Kosovës, përballë kundër kandidatit të vetëm Basri Lenjani me 75.6 pikë të grumbulluara. Rezultati u shpall gjatë ditës, menjëherë pas përfundimit të intervistës. Fituesi kësaj gare njëherë është ushtrues detyre në këtë post tash e disa muaj, nuk deshi të flasë derisa i gjithë procesit të marrë epilog. Vetëse Basri Lenjani u shprej i kënaqur me mbarvajtjen e kësaj faze rekrutuese, por ka diçka që nuk i ka pëlqyer. Sa i përket të vlerësimit me shkrim edhe pyetjeve me gojë, unë mendoj që kjo praktik duhet të largohet, arsye për shkak se nuk është një vlerësim real në aspektin qoftë teorik dhe praktik. Megjithkëtë, Lenjani para komisionit vlerësues u paraqit me plane konkrete sa i përket menaxhimit të këtij institucioni. Zhvillimin e burimeve njerëzore, edukimin dhe trajnimin e stafit mjekësor për degët specifike dhe një komponent shumë të rëndësishme, krimin e spitaleve speciale për degët të caktuara për një specifik të smundjeve apo lëndimeve. Ky konkurs që nuk pati monitorues të shoqërisë civile apo të ambasadës britanike, siç ishte kërkuar edhe nga ish kandidati Driton Ukmata, të paktën u vëzhgua nga sindikata. Sa i përket procedurave, ka pas një korrekcion në nivel të lartë, pavarësisht pse konkurrentët, një pjesë e konkurrentëve janë tërheqë nga gara. Pas kësaj faze, është koha e ankimimit prej 15 ditësh. Nëse nuk do të ketë ankesa, bordi miraton zgjedhjen e drejtorit të ri me mandat 4 vjeçar.